Drejtuesi politik i Partisë Socialiste për Vlorën, Damian Gjiknuri, zhvilloi një takim elektoral me banorët e Nartës. Ai u kërkoi banorëve të tregojnë të kujdesshëm, mos të gënjehen dhe të votojnë për partitë të cilat kërkojnë regresin dhe destabilitetin. Narta dhe Nartqotët kanë qenë përkrahës të të bukurës, të të mirës, ka qenë përkrahës të progresit, të përparimit, ashtu siç janë edhe vetë ata. Vlora për ne është shumë afër. Kështu që edhe këta vetë, kur vinë nipri të mbesat, e gëzojnë shumë mirë Lungomaren, gëzojnë Vlorën historike, do t'i gëzojnë të gjitha projekte që do bëhen në Vlorë, po besoj dhe projekte që ju do t'i thoni vetë që do bëhet edhe në fshatin tonë. Drejtuesi politik i socialistëve në qarkun e Vlorës tha se mandati i tretë do të jetë mandati i transformimit rinjësor të zonave rurale dhe kthimin e tyre në resurse turistike me potencial të rëndësishëm për zhvillimin e qytetit. Këto vite Vlora ka pasur ndryshime të mëdha si qytet. Dhe kjo është fal investimeve që ka bërë qeveria shqiptare Edi Rama për ta transformuar këtë qytet. Janë bërë aq shumë gjëra sa edhe të tjerë tash duan të krenohen dhe duan të krahasohen me Vlorën. Qytete tjera. Dhe ky ndryshim nuk erdhi rastësi, erdhi fal punës dhe investimeve të qeverisë shqiptare. Pra qyteti pak a pak po shkon aty ku duhet. Se emrin e madh e kemi pasën si Vlorë, po praktikisht Vlora si qytet, ju e dini shumë mirë, ka qenë totalisht e braktisur. Dhe është laughing këtu për linjen për ABC-n dhe praktikisht kjo punë u bë. Një angazhim tjetër që unë do e marr dhe do ta ndjek deri në fund derisa ta mbaroj për periudhën e ardhshme do të jetë çështja e legalizimeve. Unë për këto punë jam. Që të rrim mbi kokë burokraci, se kjo s'do as financë. Kjo do pak para për të bërë ato matjet ato që do i bëjnë administrata shtetërore me burime njerëzore, pjesa tjetër do çekiç mbi kokë burokracisë në mënyrë që ju të mbyllni punët sipas ligjit që dokumentacionin që keni për objektet. Kështu që këtë pjesë do ta marr vetë përsipër, do bëj një grafik bashkë me Margarita me radhë në muajt në vazhdim, do të mbyll fshat për fshat të gjithë zonave që përfaqësoj. Këtë ja u garantoj personalisht si Damian Gjiknur, për këtë do më keni dhe unë do ta vazhdoj ta bëj me shumë dëshirë këtë punë që t'ja mbaroj këto halle. E dyta, shumë shpejt kam një lajm mirë, fillon dhe asfaltimi i rrugës për në fshat. Ri sistemimi i të gjithë rrugës, edhe ardhja në fshat do të jetë dezgjerimi i rrugës, do të jetë shumë më mirë. Edhe kjo është prapë një vullnet i mirë i qeverisë dhe kjo është direkt në fakt sepse duhet ta them ta lidhem me atë thirrjen time. Kur i them njerëzve pse duan ne, se thon pse doni mandatin e tretë apo pse don nën mandatin Vlorë. Ne fakt nën mandatin Vlorë mendojmë që duhet i marrim për një arsye thjesht se gjatë tyre viteve, se i morëm 8 2017 vajtëm afër 9-s, gjatë gjithë tyre viteve ne demonstruam që bëm punë në Vlorë. Pra janë 1 miliard dollar të hedhur në këtë qark për të gjithë këto vepra infrastrukturore.